Aset për shuku. Nga cili vendje? Të cili, veqetajnë voshri, shtu nërvore. Pa vjeqarje? I kom 84, i bëjmë me të 9 qershur. Mashallah, i fort për mdokësh? Po i mirë, elhamdërillah, mirë. Edhe ku më hijek, në atë kohë bëllë, i rikën në tonë. Tash më ka qëtë zotë i se fa, në ryshës bëhatë, djelë më shirë në fartë, më respektojnë fartë. Po në një vëllëzin lakë në mitësie, s'ka kërë shfarë lezeti asë shkohë në masë. Ty në herë këna hije, këna pleshtë, shemëllë në marë pejtë se se lije, këmë prashinë vështëri për i dare. Këmë kërë me drapën. Tash mu thonë trive, hajgare. Tri tënë hajtanë hazërë. Po, shënë të knoqën. Se, po duhen me posë punë fabrika i shiten. Tri të me tënë, o pishë se hoqëve, dullën jashtë, krejti kënë. Dina me jetë vëshë në pleshtë, zëtë i hajre boftë. Të hajre boft, pësha zëtim. E pe i djellet mi jëmë shumë i të noqëm. Shumë. A të kujtohet kur ke qenë fëmi, që shë ke kalu ditën? Kërëm konë fëmi, aj valohi, kërëm konë fëmi me ljëpe, me lene, me gjojna, maravate, me malje, me shitë druhe i dare, me plugë, me livruve. Herë ke shumë që me në gjitë, herë s'ke shumë herë. Atëherë ka pasë, pije ka. Ka pasë dimë në ashtirë, në e mëshilë ke ullë. Ka një asë me shumë me dalë, asë me shku në malë, me marë dru, asë do shgëdhive, asë heqë. Tash, krejt i kemë hazër, të në atë mirat i ka që zëti, ka një lakë me hongërë me pi, të në atë mirat. Po këna si s'ho, dipëse. Pa, dërshën atë ko mirujt, bagtin, ljopte, vend? A ke ditë mirujt? Po. Po, ka herë në nëzinë ke polari. A ju që i ke baba mirujt, a? Vëllohë, shëre, babën e këm pas të urtë, kur s'moj men, si me thonë, i men rrisë këm rrani. O dhe këm një, jo. Edhe këm mu, edhe këm respektu, jo babën, po migjën e gjithë këmë. Gjithkohën, edhe sa dhe respektajnë, gjithkohën. E që shtu që të farë hikash, edhe kumë kohër, kër u formohë kooperativa bujësore, ku jenë francesë, unë kumë kohër i rrijë, sa vje që më kohën, 5-6 vjetë, 4-4 vjetë, kumë kohër me dropën, në shtetë. Sa të natë mirët jenë, kumë bojat e tashë. Atëherë këna kësit me kësë, me fëqi, gjithë ditë me prashit dhe së kalaj, më bujdore në i tërë kalla mëqë, ta shkrej me teknikë edhe zdoj më këmë. Pa e ke krytin ndë një shkollim? Una? Shkollën po, a e ke kryt? Për me të kaldu drejten, e nona më ka dirë për i këmë pasë 2-13 vjetë. E në konë, më të konë të përshën, ashtë në shkollë së më leqen në shkollë, dhe të këtë të gjoja, dhe veni më babë, së më jaqurë malë, pjeta, lapta, në shkodion. 4 klasë fillore, edhe ato së më shku me regullë, veç, 4 klasë fillore, ta në shëmurë punë një firme e Belgradit, që të në më të rëvizë në 64 të në punë, për një 2 vjetë, theshëm. Hajtë hiëm që atë usatë rrinë 2 vjetë, e jëmë kënë metë në që atë firme 29 vjetë. Ta në shidore rrugët e mire i këna bërë. Fërë mire. Sot, 2 herët një mësuës, e 3 herët një mësuës, marshë. Këmë po djollë në misë mësuës. Sot, 3 hera e marshë rrugët. I dorët mire i marshë tonë. Hajde, ke kësmet e shetëm atje, e ronë shëherë, edhe pesion ronë shëherë, edhe ma mirë. Mjekur në matë, loqet në matë, furën në matë,
ta shumet edhe vetën, ati qa kësha bonë katën, e qështë. U tha antarje të ishin familje? E në kohën, në mëdhejt. Sa persona u dufke me punu për me majt atë familje? Veqën këm punu edhe këm majt si plumë, këtë më hiqen. Veqën me punu edhe të nëtë mirat. Atash punën djali, punën bikuj gruja, punën vetë edhe kohën. Kohën, s'kejmë, e qështë. Po e tani, mas i bone do vjetë, a e gjete nusën, a qështë e gjete? Jo, vëlloj, ato ma ka gjetë baba. Se nona më ka dhejë heret, baba, qështu me mësit ty vetë, asë se këmë pa dhe 2 vjetë ka najtë në Runalë, në atë ku. Se u kohë me re, 8 vjetë u kohë me re së rronë, edhe dëfke me priqështë. E sa vjetë jem artu te? Masi këmë lo ushtërinë fix 25 vjetë. Ta më në kë kem artu? Fix, ta. Po e tani kërë më artuve ti, a ke po nusën para se më artu asë ke po heqë? Se këmë po kërë, për jetë teri orë qëtë natë. Ja, të ka pëlqy tani nusja? Balë. Ma insan, ma fetare, ma me pritë, mësafirin, ma s'ka shu që e sakë. Ja. E që që kallë ishe ti në atë kohë me ta? Me ta, ma mirë nuk bëhet. E vëllohi, si të për diske la foha, ma mirë ish me dekë edhe... Po, që me bapet, bërë që atë bërësën, masin këshyrin djelë të mënerojnë qikat, të mënerojnë... Një qike konë Zvicër, një është të në Vasilë Begur, që shtu. Po, sa di kemi bë punë të shpisë në atë konusja, mas edhe nanën ti se paske pas? Allohi, i ka bë nusja, edhe u ardhë 17 vjetë, aje, kërë ardhë, edhe këna pasi ljëpë, dhenë, dhitë, këna pasi ma herët dhe shkërë ardhë, aje si kam rritë, një kur bolice, kreti ka këshyrë, edhe kur së në kue, edhe të në të mire të këna pasi. Pa i këndi muti në i herë mi bo pun të shpisë, ose në i sen tjetër? Pa i, Allahë, Në konë të shpia, po, kërë pak një saat me pas lirë në katon, o duke me dollë nara. A me prashit, a me livru, a me kësit, a me thurë garda, s'kisherenet, qysh me një mua, me rast, po, s'kom pritoft, se dikosht të hajtë më reset, i besi një maj grus, unë i një maj, me pas kohë për qdo, Se kom në fa, se mës me një mërë, për kërësi një mëja saj, ku i me një mërë? Po, qështë. Po e tani kërë martove, a bo në darësëm? Po, darësëm me kërët bluët, a me qilyma, me kualjë, me kërëshi. Sa ditë zgati ajo darësëm? Ajo zgatë pejtajtës të erin tonëm. A patë shumë më saferë? Po, shushja, atëherë në katon e prejshë një delma, një veqa, një diqka, pasullin e kishëm të vënd atje, në katon të natë mira, dru, po, atëherë nuk kanë bosi kërësën në për, atëherë kanë zije në kuna bërë një vend në kazana. Kush e bëjke bukën në atë kohë, ndarësëm? Në atë kohë e bëjke një mi gjemi. Gjethë dhe më bëjke, o veqa me një muë ka pak, të ke mëse mërë këtë zanotë se të qërëtimi. A i kafe, dhja, u dhe. Po e tani, të qatë herë e penusëm për herë të parë, që shkallë ishe ndarësëm? Me shku me marë nusën si e shkute, a? E shkon me babë, me migjëllorë, mas pari, me marë, në presin me shtatje,
kush janë mrenët, këtyn herë që ashtu kohën. Dhe ondrin me babalare, me miqelarë, e mordhëm të në shenusën, këthejëm për shpije që ashtu. Jënë kohën tre ditët. E ti a je kohën as je kohën me mornusën? A? A je kohën ty me mornusën? Una? Po. Masanej vetën po. Po të qa ditë kër e ke morë ndarësëm si e kohën? Jo, e qa ditë ja. Me kere që e në shku? Jo, e që farë, ma zëllë. A kenë shumë kere kër shku në me morë? Dy kere shkojnë të mluëta, me që dyma, tjera, jo, kërëshë. Që shkojnë bula, qikat, kanë qefë gradë, a mesan, nusit, blazni lohët, atë që aty, bohen, ajon, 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 plët. E ta është sof miki? E kom, dy qikat dhe djelë. Ti rujtë zoti, mashallah. Po, cilin e ke postë parin? Masë parë e këmë posë qikën që është që të në vaselë të bëgët, dytën që të në që është në Zvicër, i tretë i djolli është në Fronës, në Parez, jëmë kohën 4 heratje, e kënë Gjermëni, kënë Gjermëni vënë u dollë, që 9 vjetë. Kërë dollë që i ka lëblohu i madhë, ju teknona dhe t'i zhollë, del, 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 se s'dollë kërë, e duhet ke kësmet, edhe i duhet në letrat, kryo një vjetë, u konë azil, më haqunë haqë. Ta në shë kryo dy vjetë i duhet në letrat, që ta shka ble dhe banes, të kënë Gjermëni. E punën një fabrikë qajt, e ka shti edhe gruën që atë një vend punë në punojnë edhe djallë. Punë të mirë i kanarë, mirë shënë. Po kur u bone prindë për hirtë parë, që fa ndjenje ka qenë? Pa atëherë, kohën një farë lezeti, kohën një farë pritje mirë, po tash, zëti hajre bo. A ka pas para gjykime në atë kohë kur ju ka lindë vajza? Kanë thonë pëse qikë, pëse su kanë djallë ose najsen? Si këty në herë që shkanë thonë? Jo, veç, unë për veti, për ka veç këmë thonë, veç dhe të lindin shnosh. Mos të lindin së mund, se këmë gajlë. Zëti i qënë, që atë qënë mirë sërë, veç dhe të në shnosh. Thojnë që qikat ma shumë jënë për prendë? Valla po, veç. Mu më kanë dollë djelët edhe ma fartë, se qikat. Shumë, më respektojmë dojmë. Po, a i kitë martu më krejtë fëmin? Aja qika e madhe i ka tre djelën i qikë. E kë e dyta qikë s'ka heqë, që në Zvicër. E kë djolli që në Fronsë, të në Shënëran, dy qika i djollë. E kënë Gjermëni që ashtë dy qika ideal, qikën e kohë të modën kënë në Slovenin për dërëzh, e me djale me druhe, kënë Gjermëni janë një vend përne, në fabrikë qajtë, përdojnë, fabrikë e qajtë, kamilisa, biljëm kënë që tash, vësa jo marë para bitriove, e jo mjetë edhe në fabrikë, janë 180 punëtor me shefe për në tëpre, shumë fabrikë e mire, a sheherë shumë i voglin, duku nga të Hollandë, nga të deti, që ka 3 km deti, shumë sheherë i ollë të është, një salitërë se gjonat sheherë, dy kache, një kache, a hapsinë e kasa vështëria, qëtësi, paqë, me të nëru, e si që aty së këmë po. Mua kërkës në bëhet, u thomë, si në vend tonë, s'knosh në kërkët. Në lusin djelë të atje me najte, anë e valë, pës... E të arti a jetën veç vetë? Jëmë konë edhe verës, në qërë shorë, në kërë i këna këty me djallë me kërë, tash
jo më kon edhe e këtu në Kosova jeton veç veta me na i kon? Këtu? Po, me kon jeton? Jo, këtu jom vetën. Këtu jom vetën. Që këtë në Gjermoni, një pëntore e pagugën, 250 €, vjen me sabahën, pinë nëndëve, terin 5 punë. E qëtë kafën për kaftjallë, për drejë, edhe shkoshme. Asë kom gojlë me fshijas, paslaka, teshas, krejti kryonë. Po e që shekallon të ditën tash, qka bën gjatë ditës? A jo? Te, qka bën gjatë ditës, që shekallon ditën? Ditën e folla drejken, e qëtu, qëtë butikën qëtu kom një shëpë, ka nejt atë jeton shumë me kallojnë fort mirë, po nuk ish, e rrimin kofë të të bëhët e folëm edhe i qinin, ta në shishkoj për shfi. Ta një atje e gjanë bukën e përgadit? Ta në mi këto që 7 vjetë punon, ajo. Kur së mujtë me vrejtë, me honë, që të sen, pëse qëto, se qitë e qëto. Me e pachtë, me e vini, s'ko. Edhe që të thojnë milionat për në gjemë së të. Po e kur je bo gjësh për herë të parë, që fa në gjenje ka qenë? Se thojnë që një patë e mesat i dojnë ma shumë se fëmine e tu. I dojmë edhe që qëllaj më abet, krejtëm dojnë. Si nipa, si mesa, si krejtëm dojnë shumë. Shumë më respektojtë. Kjo qika ljollë që në Gjermani, që e për pashkue, ajo është në Hamburg për mjekësi, në zonë që jam me mira. Edhe kërë ka posë përshimin u orë bobe e nona, aje ka posë një oma donë, bjollë, mas jenë këthy këta. E ka posë motërë në Sloveni, për të rëshë, nona e bobe në Gjermani, edhe këtë që i kemë që në Zvicër, ka lutë, hajda atjen për shëmë, aja, atja, aja, nej, vesh të babgjysh, vesh të babgjysh, vërte, o, jena dojë, nërseroma, jena knoqë. Po, e djem të qikat kur jenë martua, kam bodarë sëm ata? Që këtë që është në Frontë, po, e që këtë që në Gjermonie ka morë vetë, së kësë ka botë. E ta është, sa për të pëlqenë darës ma që shpa bohen? Pa të rëkon i farë lezeti, ka pos, ti e ka fukar Allah në kush po, ka pos këna si. Ka pos këna si, me të si, laft, mirë, tash, dve koshas, të respekt e koshas. Po, që shekra hasën jetën e fshatit me jetën e qytetit? Sa shtirë është me jetu në fshatë? Qëre, në fshatë, sot jeshë i zoti me punua, është mirë, shemull, po, tashune për veti për flasë, për shumë i zoti mu me punua, që apën vjë fshatë, atje vetën, du të shemull, i kje me hongër me pi që ka të duash, gjëllëtore që ka të duash, nashë për dhe flija, apo dhe mantia, apo dhe në mlaknor, apo dhe të shkatë dush. A me kohën ka tëmë, asë dhe kush me të punua, isha dekë. Shko kështë qyrë, dhe kur kush. E përmende që ma nuk e ki bashkëshortën, që sa ko nuk e ki? Me 5-30 muaj, bënë 7 vetë. Sa të mungën tash bashkëshortja? Bashkëshorët jema, po, gjasht i ka ndekë të partë. Katër janë që janë tash dy qike një tjetë. E ty sa të mungën? Tash vetë që je, pa bashkëshorëte, që ka bënë, sa të mungën bashkëshorëtja, a thu të kësha pasë? Valo, e qëre, shtirë është,
Hukallaj. Po, masi këqyrin djel, e të respektojnë ton, e kje vullnet, kje knaci, shumë jam i knaqëm. Shumë. Edhe nuk ka muj njët, që t'ja qojnë asaj pëntores rrugën, edhe muj ka 53, muj për se lomi qëri. Njët, njëherë, me unë, si kanë qëku, ja. Gjeti qëri. Edhe i kam penzi 183. Tha në shve verës me i blejnë drutë kër vinë, e i bleva drutë këtë qikë e djallit kër erdhë, va përgjesh përse kënë gjithë limen, thash si vjetë më të bëzohë, thumë se i këmë blejnë drutë, edhe valoj, tha si që këmë më thonë, por zëti së thurë, pasha zëti pra. Si që shku, kërë 3-4 ditë mi kanë që porët, blejnë gjithë e nore kanë gjithë. Selamet, pe uroj Allah. Tash ma mirë me klim, veç e lëshën nëzëhet. Shrati e lëshën, te qërë nëzëhet, herë qështë të kuha. E lëshën, super. Edhe nuk e ku marën e të madhe me argju shumë. 12 që, bile djali më rrët 18 që. Pa ta thani, jo, bre s'ka me goj, edhe argjën ma shumë, shtrujnë, aje madhja, dhe ma shtrejnë. Dru kom, shpëretin e kom të mirë aty, kër oftoft jam raz, ja bojmë diqka, ma edhezëm dhe shpëretin, në i rast. E tash, a ma mirë që i kanë gjithë atëherë nusët me mësit, a tash që pijojnë vetë? Shazë zërëtim, u bo dhe shtirë me qëre, tash, në të kohë, ta kanë gjithë, e ka mojtë, në kështë edhe si ka pilqyë, shemëll pak. Po hoku i bobë se i mikët e ka mojtë. Tash, kur qka do prishën? Elëshën, atër jenë marruë, jenë ngushtuë, pe i boba, pe i nona, pe i migja, pe i mikëva, s'ka mujtë. Tash, barbre. Ashtë zëti hajre bëftë. Qa t'i prishën, qa t'i pajtojnë, qa t'i... Zëti hajre bëftë. Po, ka raste që ndohën përshka këtë vjehrive, jo s'kom qef me nejtën e me prind të djallit, ose nejsen, qka menën? A është mirë mundoveq përshka këtë vjehrive? Po, qëre? Po, nuk është edhe mirë me ilonë pleshtë vetën, po tash uhorë që ashtu një farkohë, si për martorë, po kanë qef mu do. Me dollë në shpit vend, vanesë, po dhja. Sko qef me nejtë me pleshë kërkush. Pa është kjo ma keqë? Ma keqë, po atyne po duket ma mirë. Se ma keqë, këtyne here, kërë këthy bukan, ka të nësojnë ka unë, edhe këto veqë. Krejti në unë që në hongër bëgë sëfër, si thëmija, si krejtë. Atash, lejtë mu si aprishumin, se fletën, o që i ka djallja, shemull, si aprishumin. Ta më në hanë, që e taj, mu li me i këthi bëgë. Shumë, i kam pësu dhe kreqë. I didë dhe atë, shtrahet, asën punë, asë që të më ngërë bukë me bobe me nonë, masë anë i ha vetë. Së në rejë, po. Për fund, a e ki naj mesaj për krejt rininë, për krejt ata që jënë të në ndjekë? Qëre, rininëja, më dhimen që jenë metë edhe të shkolluën, jenë metë papunë, më dhimen shpirët, po. Shedhe të ullën jashtë, i kënë rrugat e vëgla, këtë privatniku, asë të paku që shtep hokën, edhe zërëm hokën, si punon, në lëshën, të vonë rrëmë. A me punuat që shpunojnë në Gjermuni, ishën bo Zvicër. Ishën bo si në Zvicër.
që aty ku punë ndjoli jam, i vetëmi ajo shpolë pëndori më i mirë në fabrikë. Dy jo vonë shpe me palesë, e kanë bagu kërë. E tash atë, i thojnë Gjerman, të Gjerman ka, e ka shti gruën punë, edhe djolin punë. E pse këj ka shti në punë? Se ka honë, se po punon, pëntori mirë, edhe e ka bo venë. Në kra, bile jarë e kra djolit, kra qëtinaj. E ka bo në qatë maqinë, sa punon të, në jo, ma shumë së mundët, dikush. E pse o jupi, o jupi punon? Pse o jupi punon aty mundët gjithë? Me punë krejt njeri i kryen me sukses do gjithë kush. Vëllot pa punëtorin shtiru me deshtë. Pa punë s'ha kërgjë. Unë po të falenderoj shumë për kohën, inshallah e kishë ndetin edhe për një kohë shumë gjatë. Për juve që më keni respektuar më nalë.